Specialist trafikut urban dhe interurban, pra drejtori zvendore të policisë në Korç, bën arrestimin flagrant të shtetasit PD 36 vjeç banues në Gjonomath Korç për veprën penale të drejtimit automjeteve në mënyrë të parregullt, pasi në lagjen numër 8 në Korç u kap duke drejtuar mjetin tip Benz në gjendje të dehur. Specialist për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Pogradec referuan materialet në prokurori dhe filluaj procedim penal në gjendje të lirë për shtetasin SS 62 vjeç banues në Pogradec për veprën penale të ndërtimit paligjshëm, pasi në lagje numër 5 në Pogradec, ky shtetas u konstatua duke kryer punime ndërtimi pa leje. Specialist për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Korç referuan materialet në prokurori për veprën penale të shkatërimit pronës me zjarr dhe po punojnë për identifikim dhe kapjen e autorit apo autorëve, pasi me datë 6/8/2022 mes fshatrave Kamenic dhe Boboshtic në Korç, në vendin e quajtur Qafa e Gjikës, ka rënë zjarr ku përpasoja ndjekur edhe 2 hektar me bimësi. Nga veprimet e timore të kryera dyshohet se zjarri është vënë qëllimisht. Gjithashtu me datë 6/8/2022 në Taç të Kolonjës, në afërsitë banesës së shtetasit A, ka rënë zjarr në një kasolle e cila përpasoi është ndjekur plotësisht. Nga veprimet e timore të kryera rezultoi se zjarri ka rënë për shkaqe aksidentale.